Ruajtja e gjuhës shqipe sipas normave të drejtshkrimit në ndrysninë e gjuhëve të huaja është detyrë morale jo vetëm e shoqërisë, por dhe institucioneve shtetërore. Gjuhëtari Xhevat Lloshi ka sqaruar se shqetësim në ditët e sotme mbetet përdorimi pa kriter i fjalëve dhe shprehjeve të huaja nga të rinjtë në gjuhën e përditshme, por dhe në atë publike. Ka një mod për të dukur me anë të gjuhës. Dhe sidomos për të dukur duke përdorur fjalët huaja. Çfarë nevoje ka një ministre e cila flet dhe thot, në vend të thot për ta lehtësuar, thot facilitet. Sipas gjuhëtarit Lloshi, ka ardhur koha të ndërhyjë shteti për ruajtjen e gjuhës shqipe. Është nevojshme të bëhet libri për stilin administrativ dhe të menjanohen ato veprime krejt të papranueshme, si për shembull, meqense një kompjuteriste nuk është e zonja, nuk di të bëj shkronjën E, atëre të pranohen dokumente pa shkronjën E ose pa shkronjën Q. Ndërsa përsa i takon tekseve shkollore, a i shprehet se ato duhet të rishikohen dhe orientohen drejt në kushtet e sotme. Tash është bërë prirje, me gjithse të gjithon trend, që tekstet shkollore t'i marrin nga anglishtja dhe janë për këthime disa jeshtë zakonisht të këqia. Në Shqipëri ka ende persona që nuk din të shkruajnë dhe lexojnë shqip. Raporti UNESCO si vitit 2018 flet për 44.000 persona të cilët janë analfabet në vendin tonë. Sipas këtij raporti, ky fenomen më së shumti është i përhapur në komunitetin rom dhe tek personat me aftësi të kufizuara.